vazhdim me nasihatin, duke përmend disa hadithe që kanë të bëjnë me Mehdiun alayhis salam. Xhabiri radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Yushaku anna ahlul Iraqi la yaji'u ilayhim qafizun wala dirhamun." Kulna min ayna zalik? Qala min qibal al-ajam yamna'una zalik. Tho Xhabiri radhiyallahu anhu, do të vijë koha ku banorëve të Irakut para kiametit do t'ju ndalet kafizi. Kafiz është sasi matë se njohur e nahisë e Irakut. Sikur në Medinit që ka qenë sa, sikur të na që është kilogrami, tek ata është kafizi. Thotë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që do të vijë koha irakianve, do t'ju ndalet pra gjdo bereqet. Nuk kanë me pas bereqet që kanë me mujtë me matë. Kjo është qëllimi i hadithit. Nuk kanë me pas më kile me ata. Me bat diçka ushqim me kile. Ka me hupa jo. Kjo është simbol se do të vije koha që dikush do t'u andale, jo se s'ka me pas më ngër dhe me pi. Do t'u andale hajen dhe pijen. Bereqeti nuk do të shkon, nuk do të mrinë të ata. Vëtë dirheme, vëla dirhem, që do t'jesin edhe pa dirhem. Dirhemi është valuta nga argjenti. Dinari është valuta nga ari. Te dini dalimin dinari dhe dirhem. Dirhemi është nga ari, nga argjenti falni, kurse dinari është nga ari. Si kurse sot do valuta, që orgjinin e vete kanë nga argjenti, disa të tjera orgjinin e vete kanë nga ari, edhe valutat e sodit bashkore, kështu ndonë, disa në argjent, disa në arin, varsish kusht cela e ka bazës, po ku ka qenë deri në kohrat e fundit ashtu, a vazhdojnë më tjetë ashtu, një zate dhe. Qka do të thotë? Se do të vje koha që këta njëre s'kanë me mbet, edhe pa ushqim, po dhe s'kanë me pas pare edhe me ble. Dikush do të andalë. Dikush do të a bëje një embargo, e cila embargo do të cilë të katoj njerës varfri, fukaralëk. Dhe kjo është para se të ndodhe kiameti. Dhe do të thonë, për nga është këja Rasulullah, a i do të thotë, kush do të a bëje këtë? Do të thotë për nga mbiri sa osem, do të a bëjnë agent të hujtë. Është për qëllim ato të cilët nuk janë Arabë. Në gjunë arabe, kur thu të l'ajem, përfshin gjitha nacionalitetet për poste nacionalitetin arab. Këto janë ajem. Këto janë të hujt. Tha për nga mbeli dhe asërëm, këtë do të abëjnë të hujt. Këtë do të abëjnë të hujt. Dhe kjo përfshin gjdo nacionalitet që nuk janë arab, edhe nëse flasin arabisht. Edhe nëse flasin pra arabisht. Nëse nuk janë arab me origjin, nga fiset dhe kabilet dhe damarët e njohurat të lozës a arabve, atëre, edhe nëse flasin arabisht, këto nuk janë arab. Edhe nëse flasin arabisht, këto nuk janë arab. Andaj, thot për nga mbire, Jushek e Hënushami, Alla je gjie i lejhim dinarun, wala mudi. Kulna min ejnë e dhalik, kale min kibeli rrum. Sa në transmitimin të tërë për nga mberi, sa asëm, do të vje koha që banorve të shamit nuk do t'ju vje as dinari e as mudijo. Ato mud e kam përdor. Me dinasit sa, këte e kanë mud. Mud është do të digrusht, atë që kjo është mud. Do të vje koha që banorve të shamit edhe atyme do t'ju ndalët, do t'ju pengohet dhe do t'ju ndalët dinari, se valuta e arit është dinari, do t'ju ndalët edhe mudi, dhe thot pra edhe të kata ushqimi me grushta nuk do t'ketë ma. Që është simbolike fukaralëkit. Simbolike nevojës për ushqim. Pra do t'vje koha që njerës kanë me pas as pare me blepi dikun tjetër, për as nuk kanë me pas dhe të bereqet që kanë me mujtë me matë, për mi kry nevojët e tyre ditore dhe të patjetërsueshme. Pas të heshti për nga mbire asëm një qast,
dhe tha, jekunu fi akhir ummeti khalifetun, jahthil male hathjen, la jauduhu addan. Në vargun e këti hadithit, heshti një qas për nga mbërit asëllem, masi që tha, do të vjek varë që edhe banor të shamit, nuk do të kenë dinarin e arit, e asë nuk do të kenë ushqim me grusht, me matë. Do kanë me matë ushqimin me koka nga fukaralëk i mathë. E tha, heshti një qas për nga mbërit asëllem, që ndrej. S'po thot kur gjo. E pastaj tha, do të vije ma vonë, dhe me këpak ma naton, si kur që heshta një qast, do të kaloj një kohë kështu me kësi sprova. O meti do të sprovot një kohë me kësi sprova. E do të vije pastaj një njeri nga o meti e në, i cili do tjetë khalife prijes i besimtarve, i cili malin, pasurin, ka me shpërnda, hathjen, pa e numru, pa hesap, la ja urduhu, adda. Ka me shpërnda pasurin me të madhe, pa numër, pa i numëru. Dhe do të që mere, sa ka aty, mere, pa i njëfë. Do të me, që na që themi me dhënë dikush pare me topa, jo me thonë 100-200 euro, po e mërë tjep një dhe topa pare, një top pare të erë. Sa janë, asaj se din, e asë nuk interesot, e me një, ti ki nevoje që të një top të erë. E do të vje koha që një halife një dheqës, që është për që dhe Mehdiu, që do të vje, pasi që do të bot ajo dheqës, njerëzit, njerëzimit, umetit, ka mi dhonë pasuri me të madhe pa i numru. Kujsa do të ka mi dhonë? Ma djekë, si që përmendëm djetë, do të vje sa që koha, që s'ka me posë kush me marë, s'ka me pranu njerëzit, s'ka me ju dashtë. Ku ta që i do të thotë? Që kam duhet? S'kam kënë qërë. Drecia, kështu e bje ekonomijën. Andaj, sistemi maj mirë ekonomik është drecia. Drecia është sistemi maj mirë ekonomik. Dhe drecia është mekanizma maj mirë për të regulu ekonomi në një shteti. Dhe një shoqërie. Dhe një familje. Kështu një, të një firmës. Firma nëse do në me lullëzu, se në gjdere kapmi ndo njërë edhe të shtetë e nalt, ama firma për me lullëzu du të me pasë mbrenda firmës drejtësi. Gjamia për me lullëzu du të me pasë mbrenda gjamiës drejtësi. Më ditë kush hanë e kush pe. Parët me shkumë vendin e vetë, ka pare pas te për gjdo sentë. Ska krizate. Në firmë kush shkojnë parët në vendin e vetë, dhe si cilët i hipët haku i vetë, ajo firme e së për para, fitan, zdinë ku mi që parët, në një familje ku ka drejtësi, baba bën drejtësi me se vladit, vlaznit bën drejtësi ka që njëri tjetërit, ta e familje ka bereqet, ka hajrë, ka mirësi, s'ka zanka, s'ka fesate. Edhe me një shtetë, edhe me një komunë, edhe me një ministri, ku ka drejtësi, aty ka pare ma të i përsa që duhet. Vesh drejtësi du të me pasë. Andaj, si rezume, drejtësi është mekanizma ma i mirë për ulëzimin e një ekonomia. Andaj, të mos filozofojnë makropolitika ekonomike, mikropolitika ekonomike, bla, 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 drejtësi në sjellë e një. Drejtësi në sjellë e një, aje gjitha këto tjera të regullar. Vesh drejtësi. E të ndërër gjëmat një, thot Gjeriri, transmitusi, kulturi e bil nëdra e e bil ala, e të rejane e në Omer ibn Abdul Aziz, fe kalu la. Transmitusi, ka kujtu dhe ka shku mendja, se valë mës është kë halife për cilën është folë, Omer ibn Abdul Aziz, a i ka thonë ja, e bil nëdra si ka thonë, e bil ala, nëdra e e bil ala, i ka thonë këtive dive, të ka thonë, ja, nuk është Omer ibn Abdul Aziz. Ky për cilën flet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do vije, dikur ma vonë, ka mendu për Omer ibn Abdul Aziz, nga se në kohën e ti ka lullëzu drejtësia. Dhe ka orë deri në atë deregje për një kohë shumë të shkurt, që s'ka pas kush me pranu zeqatin. Kretë kam pas.
Këtë kanë thonë, jo, së më duhet zekjati, miram, super i kam punët. Pse me një kohë shumë shkurt, që e ka implementu drejtësi, dhe më Allahu e ka sjellë pushtetin e ti dhe shtetin e ti dhe popullatën e ti në një derejgje që mos ketë nevoj me marë dhe me pranu sadakan dhe zekjati. Kush e din sa vjet ka sundu Omer ibn Abdulazizi? Sa? 2 vjet. A e kuptoni atë gjëma? 2 vjet. Ka udhëheqja. Mas 2 vjetve, ka ndurjet, është bëhë për rahmet. Donë 2 vjet ka udhëheqja. Mbrenda 2 viteve, paj sa Ramazone i ka pas? 2 ose 3. Sa cikle i ka nërë ati që me pas nevoj me shpërnda zëqatë? Donë, për 1 vjet e ka mri qëllimin me drejtësi, që popullata e ti mos kese nevoj për zekjat, që do me thonë, e për një vit, as për një vit, e ka regulu sistemi ekonomik të shtetit ti. Brenda një vit, as një vit si ka shkun në shta. Që me regulu sistemin ekonomik, atë shpejt sa që popullata mos kese nevoj me pranu zekjat. Që do me thonë, një udhëheqës i mirë, nëse do në me regulu sistemin e ti ekonomik, veç i drejt në të botë, a Omer ibn Abdulazizi është simboli drejtësis, dhëtë në vargun e halifeve që i përmend umeti islam. Të mënë, ku ka drejtësi ati ka ekonomit mirë? Ati njerëzit jetojnë si ma mirë, pasur dhe kërku s'ka nevoj për zekjatë. Andaj, me një vend, të ndjetar, me një vend ku ka shumë fukara, edhe shumë të pasur, të mënë, nuk duhet komisioni për antikorupci. Me dy sytë tu e shes, ati ka padrejtësi. Nuk duhet komisioni të ndryshme. Ati ashiqare, është evident fakti se në atë vend është ka padrejtësi të madhe, i forti e shkel të lishtin e të dopti. I pasëri e shkel fukara. Së duhet me pas. Shumë ditëri me kuptu se aty ka pa drejtësi. Andaj vëllezër, drejtësia, nëse duam që të kemi jetë të mirë dhe mirëqenje, secilin nga niveli i vet. Unë jam obliguar me pa drejtësi në xhamin time, jam i obliguar me pa drejtësi në shtëpinë time, në familjen time, ti i obliguar që shto na, a tjetër është i obliguar komunën e vet, ministrinë e vet, në shtetin e vet, secilin në rolin që është. Të e kryej dhe të e bën detyrin e vet ashtu siç kërkohet prej ti. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që e transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, yubayu li rajulin bayna rukni wal maqam. Në këtë hadith tregohet vendi, përcaktohet dhe precizohet vendi se ku kanë më adhën bestidhën muslimant Mehdiut. Thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, do t'ja japim besën Mehdiut bayna rukni wal maqam. Ruknul Yemani është do të thonë kur e shojmë atë çabën, me thon kushtimisht këtu na. Kushtimisht me thon, që këtu është Ruknul Yemani, që këtu është guri i zi, që këtu është Mekam Ibrahim. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që çabën nëse themi se është katror, sikur e shohme edhe pse është këtu gjysmë rrethi me një pjesë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, muslimanët kanë marrë dhe kanë më adhën besën Mehdiut mes këti kësaj shtyllës edhe Mekam Ibrahimit. Këto është Mekam Ibrahimit. Dikon ka guri i zi, për afërsisht ka qajo pjesa, i bje mesi pak ma anatona së pak ma ketona, kërësora në këtë pjesë dikont, rëth dhe afër guri të zi, musliman kanë me shku dhe kanë me adhon besën dhe beslidhen Mehdiut. Kanë me shku, kanë me thonë, na ty kemi e mirë dhe ty kemi, jemi tu të bo tabi, ty po të bëhemi tabi. Aty kanë me shku, val njerëzit. Musliman, të gjallar, kretar, qteteve, njerëzit mdhej, deputet, ministra, kret kanë me shku, kanë mi thonon, ty po të bëhemi tabi. Dhe jemi nën itatin tënd, kretar, qteteve, gjithë që Allahu, kam u azbut zemrën, kanë me shku edhe kanë me, e manifestu i tatin dhe respektin dhe nënshtrimin e tyre ndaj pushtetit të Mehdiut.
Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wala yastahilla al-bayta illa ahluhu." Thot këtë çabës kanë më marrë në përkom, për pasë banorët e çabës. Yastahilla, to kanë më bëu halal çabën, më bëu çka mos atë. Atë na i themi në gjuhën tonë, nuk kanë më në përkom. Se kjo i përfshin shumë gjëra. Pra çabën kanë më në përkom banorët e çabës. Ata të parit kanë me në përkomp shenë të rinë e qabës. Fedhes të halluhu fena të sëra në heleketin Arab. E kur këto ta në përkompin qabën, mos pyt për shkatrimin Arab dhe në atë ko. Hele aqë dhe bon Arab. Copa dhe bon Arab. Kanë mu shkatru moralisht, kanë mu shkatru ekonomikisht, kanë mu shkatru me gjak deri, ata kanë me konë copa me zvete. Hele aqë kanë me konë. Heleke. Hadithi zaten është heleketil arab. Helaç na që i themi është fjallë arabe. Atër mos pëtët, kur të vije kjo ko, që arab ta në përkombin qabën dhe ta përbuzin shenëtërin e saj, në atë ko dhe thotë ta di se arab kanë mu bo helaç me zvete. Thumë me te etil habeshe, fe jo khribuna e kharaben, la ju mërë ba'dehu ebeden. Pas te kanë më ardhen, banor të abesinisë, dhe kanë me prish qabën, kanë me prish qabën, e përmendëm këtë hadith, edhe e përshkrytëm, ma dje dhe si do dukët personi që di ka me prish qabën, e thotë, mas kësaj më kur qabja s'ka më ndreq. Kështo është në këtë transmitim. Dhe mas kësaj kur më dhe asë njerë, qabja nuk ka më ndreq. Ua humull ledhine, jes të hrigju në kenzehu, e thotë, këto janë ata të cilët, do të nëzjerin, thesarin e, e qabës, pra si që përmendëm se në qabë ka një thesar, një pasuri jashtëzakonisht të madhe, që ky personi që do të vijë prej abesinis do të nxjerrë atë pasuri. Por Wallahu alam, si pas asoj që ka shumë me kuptuar mes rreshtave duke lexuar prej haditheve dhe disa haditheve tjera që do të vinë, pak më vonë që do të përmendim te Isa alayhis salam, ose haxhi do të kthehet apet. Dhe kjo do të ndodhe para se të del Isa a.s. Madje dhe para se del Mehdiu, që ta bën me dije se këto ky ka me prish qabën, edhe qabja më kur nuk do të thejtë në gjendjen e saj, jo se më qabë nuk do të ketë. Jo se më musliman nuk do të vinë në haqë. Se përmendet se mas Isës a.s. Për sëri do të vinë një kohë që musliman do të vinë edhe do të krynë haqën. Ma aditet e së do të përmendme, edhe pse në shikim të parë këto hadithe duken kontradiktore, por realiteti është se në gjuhën arabe ndonjëherë kur thot se nuk bëhet më, është përqendrim se nuk do të kthehet më kurri jeta dhe ardhja e xhilerëve në çabe dhe njerëzve në çabe, sikur ka qenë më përpara që kanë mri deri në 5 milion, 7 milion apo më shumë miliona, apo 10 milion, varësisht se çfarë çabja bëhet. Si pas disa informatë, që me mujtë njerëzit me shku deri në 12 milion, me mujtë me kry haxhin për njerë, dhe kjo është numri rekord që do të mri në historimin e njerëzimit, që me shku 4 milion haxhilerë për një herë me kry dhe të thotë haxhin, edhe pse zotin e lecoft e hajre boft, këtë vit thuhet që vetëm 1 milion vizitus do të ketë në qabë dhe nuk do të lejojnë që me shku ma shumë njerëz për ta kry haxhin. Thot për nga mbirit a sëllem, kejfe entu mina idha nezele, ibni merjem fikum, wa imamu kum minkum. Thot për nga mbirit a sëllem, hadithi që e transmiton e Ebu Hurejre, radhiallahu, si do tjetë halli juv, kur do të zbrejse Isa a.s. kurse imami juv do tjetë nga umeti Muhammedit s.a.s. pa imami juv Mehdiju do tjetë pjese umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu duhet të sqaroj një detaj të rëndësishëm që e përmenda dje e që sipas kohës nuk mujta me e përtheku. E sot do të mundohem të e bëj një sqarim vetëm mës në mbesë si zbrastir e këtij krahasimi dhe të kësaj informate fetare që ka të bëjë mes Mehdiut dhe Isës alaihi wasallam. Ne dje përmendëm se kur do të zbret Isa alayhis salam në Sham,
imami muslimanve do tjetë Mehdiu, edhe i ka regullu safat, do në me fillu namazin, për njerë në saf do të vije Isa a.s. Do të zbrej sahaberi se erdhë zbriti Isa a.s. E Isa a.s. do të aqetë, do të i thotë, Mehdiu do të i thotë Isa a.s. dil imam, a do të thotë jo, dil ti, te krime, te krimet e li ummeti Muhammedin s.a.s. Në shenë respektimin dhe umetit e Muhammedit s.a.s. Kështu është në haditha. E shtë ashtë dikush mund të e parashton si pyetje, a Mehdiu është me thonën ma me vler apo Isa a.s. është ma me vler? Ska dyshim se Isa a.s. është ma me vler. Sa është pengamber, Mehdiu nuk është pengamber. Ajo është një besimtar i mirë, udhëheqës prijes i muslimanëve i drejtë, që Allahu ka me inspiru dhe ka me ndryshu gjendjen, dhe ki ka me ndryshu gjendjen e botës dhe njerëzimit në atë kohë. Por me gjithatë, nuk është më i mirë se Isa a.s. Edhe me regullat fetare, Isa a.s. është më prioritar për me dal imam. Sepse në gjunë tonë me thonë, ajë gradën, për imam e ka matë madhe se Mehdiu. Andaj duke e ditë këtë realitet, Mehdiu do të thotë Isa a.s. dil imam. Se e dinë se kjo është pejgamber dhe në grada është maj madhe. Dhe Isa a.s. do të thotë jo, ti dil në shenë respekti potlon, në shenë respekti të omedit të Muhammedit a.s. Sikur se te krime i thënë i kram, do të të dë njëherë, te krime i thënë edhe kryet vendit, të ki po shkon me një shpi, shkon me një shpi, shpia e kujtë është, e domaqinit shpis, ama e qka ban të hunë që te krimja e ti, te krimja të hunë kryet vendit, edhe pse kryet vendit është pronë e ti, së është pronë e jote. A e ka ma shumë hak më ullë ati, dhe a e vendos kush dhe të ullët ati. Kur të ullin në adventis, do me thonë se ti u bone në shpi maj manë se ajë domaqinit shpis. Jo, ti e misafir momentan që e ka dasht me të nderun. Jo se ti në shpi e maj manë se ajë. E Isa a.s. kur je për pasi Mehdiut, a i do në me nderu Mehdiun dhe umetin e Muhammedit a.s. E jo se Mehdiu është ma hakli se a i me dol imam. Andaj, mas kësa imam lëkut, mas këti imam lëkut me thonë, pasi që e falë namazën e sabat Mehdiu, Mehdiu i bot tabi Isis a.s. dhe i nënshtrot gjykimit ti. Isa a.s. bot prijes i muslimanve dhe udheqës i muslimanve, madje Mehdiu lufton nën komandën e Isis a.s. Vazhdon do nën komandën e ti. Pra ja ban teslim huqëmatin, pushtetin, hilafetin. Isis a.s. Kjo është që të mos keq kuptohemi, që të mos na vije shejtonit të na bëjë vezvese. Do në kjo ndodh vetëm në namazën e sabat. E ban një gjest Isa a.s. për të nderu dhe për të manifestu respektin e ti dhe nderin e ti ndaj umetit të Muhammedit a.s. dhe aj me të regu edhe pse ka ardhen në këtë zaman, edhe pse Isa a.s. ju ka shpalli në gjili maherët, ky me këtë të regon se shtashe tutje i bohët tabi hukmit dhe gjykimit si pas asaj që ju ka shpalli Muhammedit a.s. dhe si pas sunetit e Muhammedit a.s. Andaj edhe i lidhet Mehdiut edhe këtë mesajë bartë në vete. Saj, nuk ka me gjiku me ingjil, por se ka me gjiku me Kur'anin familjart dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se Kur'ani e ka derogu shpall, i ka derogu gjitha shpallet e mëparshme, duke përfshin këtu edhe ingjilin të cilin ingjil ju shpall maherët Isis a.s. kur ishte ai në tokë. Këtu janë disa detaje, disa krahasime modeste, që shkurtimisht mundohem të i tregoj, vetëm e vetëm që mos në mbetet ndonjë huti në kokat e tona, duke lutë Allah në zhëtë që Allah në zhëtë të nëjrun dinin dhe imanin, e të nëjë pymër dhe shëndet që edhe në ditët në vijem të vazhdojmë me delset dhe nasjatët e Ramazanit, zhëtë u shpëblip për sabrin dhe durimin, u elhamdulillahi, rabbil alemin.